Elbasan, po kena marr një Elbasolli, Elbasolli i cili mbrin këtu drejt për drejt nga shkallët e teatrit operas dhe një djal Elbasani. Një ja të ngjitet pak lart, një djalosh Elbasani i cili mbrin në mes Tiranës. Ja të gjesh. Maestro Kastriotusha. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes i dashur. Përshëndetje. Mirë se na erdhe. Gëzuar e për shumë vjet. Gëzuar. E po shpjegoja njerëzve, pikërisht këtë që i ram lapsit ne. Ora pse shkojmë në Elbasan sot nga 12 mode. Marrim Elbasanin këtu? Po mirë. Zgjedhja më e bukur. E mban mend, maestro, qasjen tënde të parë fare me ditën e verës. Domethënë i vogël. Si e kujton ditën e verës ndryshe nga ditët e tjera? E kujtoj si nga një gjë ekskluzive Elbasanlie. Me zi prisnim të bëheshim bollokumet, se atëherë dihesh që viti i ri. Tani ka shumë, po. Të tani po, tani çdo ditë kur kalon Elbasani po. Kanë bollokumet. Por atëherë si fëmijë më që gëzonin për vitri kur hanim pul gjelën e detit, pritshim bollokumet për ditën e verës. Por dita verës ishte më ndryshe nga gjithë të tjera, sepse... Po pra, ishte ekskluzive. I marsit është muaj më i bukur i vitit. Dhe ka festat e mrekullueshme për mësuesin, për nënën. Po. Ka për bollokumet, për lulet. Dhe më e bukur është që Elbasani është qytet me tradita për shumë si në arsim, por edhe tek gastronomia. Ti e di sa tava ka Elbasani? Kemi bërë debate të tjerë zakonshme lidur me këtë punë e gatimit, se ke parasysh sa thonë, po kjo është turke, po kjo është çu, po kjo është ardhur, po... Qa është Elbasanlie prej vërteti? Faktikisht është qytet i vjetër, dihet, edhe duhet jemi krenar. Unë jam krenar që kam lindur në atë qytet me kulturë. Por, me thënë të drejtën, Elbasani shquhet edhe për muzikën e bukur, por edhe për guzhinën. Do me thënë, fillojnë me tavën e kosit. Tavë Elbasani. Do me thënë, është Elbasanlie. Tavë kosit tradicionale. Dhe një hajde gjezë, edhe në Turqi i thënë Elbasan tava. Ose fërgesën për shumëll, ka shumë asortimente që, ose si me thënë, gatime që edhe në Turqi, që thënë kanë ardhë nga Turqia. Faktikisht e dim që prej historisë që jemi pushtuar e jemi bërë, ato ka të turmët e veta, normal. Por të flasim për ditën e verës, sot për shembull në Elbasan është një atmosferë jashtëzakonisht e bukur. Po me gjithë makinë ne, me thon drejtën, e menum, nuk është se menum. Po që ku do shkojmë ne me gjithë aty me zjecën kom? Ke drejt. Domethënë faktikisht më shumë mendum do kryejmë probleme ne se sa do pasqyrojmë atë gjën e bukur që bëhet. Ke drejt. Po na premton që diku nga vera aty është gjithë shqiptaria sot. Po di pra di. Po do të bëngojshim. Vërtet kjo më num. Po nuk duhet të festojmë vetëm Elbasanli, do festojmë edhe ne tjerë. Dgjoj. Na premton që diku nga pranë vera ose nga vera ndoshta. Gjem në një ditë. Bëjmë një ultim Elbasan. Bëjmë një ultim. Për çfarë? Elbasan, patjetër. Aty ka gjëra të bukura shumë. Edhe un jo është kthyer në tradit sofra Elbasanit. Dhe po. Dy ditësh ishte organizoi kryetari i bashkisë zoti Gledian Latja. Gledjani, po. Organizoi një atë tradicionale, do të thënë ku ishin mbledhur personalitete, po më tepër nga të gjitha fushat. Dhe u bë një mbrëmje e mrekullueshme. Edhe në një bashkëbisedim me një nga ambasadorët edhe i Kosovës, por edhe një i Turqisë, po me superlativa, do të thënë ndjeu një kënaqësi, një satisfaksion, muzikë e bukur, ushqim i mirë, u karakteristikë jo vetëm bollokumet, njerëz të dashur, qeshur. Po jo vetëm bollokumet, por kishin zgjedhur dhe ullit bizaj të Elbasanit. Tava e kosit aty, tava me pistil. Gjithë këto tradicionale të Elbasanit, bravo, një kompliment, është një kuzhinier jashtëzakonisht i mirë, nuk e di emrin, por e kishe përgatitur jashtëmasë mirë. Ti maestro për vitesh jeton Tiranë. Mos më thuj që furnizimin se merë Elbasani, se më kujto me ullit. Bajnë e ullirit, po. Bajnë e ullirit, po. Në zonën e Belçit edhe... Belçit po bukur shumë. Mu më vjen mirë dhe të falenderoj që më ftove, sepse ne të ndjekim. Gjetëm se bebin. Por edhe për ta thënë që në këtë mujt festash, me datën 20 mars,
un kam një recital me ansamblin e shtetit këtu, me opera? Në opera, në sallën e operas, me rastin e ditës verës, me një tenor të mrekullueshëm Aranit Hoxhën, edhe me trupën e ansamblit, me trupën e orkestrës. Këdhe këtë me Aranitin, këdhe këtë duhet në bukë. Era po këngë nga gjithë trevat e Shqipërisë, Veri, Jug, Shqipëri e Mesme, kështu që shpresoj që ta kemi sallën plot. Me kalimin e viteve, është zbehur apo shforcuar tradita e festimit të verës? Do me thënë, nga që shpërndarë në përgjithë qytetet, me thonë drejten, se deri dje ishe ekskluzive Elbasani ma. Ishe privatizuar nga Elbasani, po faktikisht i takon Elbasanit. Nuk e mohon njëri këtë. Bravo. Po ama... Kërke ka filluar dhe Tirana ta konkuroj shumë. Në thonjë za. Me një atmosferë, ndoshta gjithë Shqipëria është fest pagane, por dhe Tirana në shikoj me një atmosferë, mbrëm kalova, pregatitje të mëdhaja, edhe filloj njerëzit po shikoj që po vine, po është fest e luleve, fest që ndrohet gjaku, fest që vërtet duhet persuar, ndronë atmosfera. Kemi kaluar në fakt një dimër gojat vështirë, me biroza, me gripra, me gjojnë e pa fundë. Edhe kjo është tamam si ditë gjyqtare që pritet çriti. Sa fillon dita verës ti e di dhe vet. Ne mezi presim tani të shkojmë qerret. E di ti. Gjare më. Te qerreti jon. Me pisha. Komshiu i me pisha. Komshi. E më profesor, sa mirë bëre. Sa mirë bëre që u pa më qerret vërtet. Është një këngë e bukur, e vjetër Aldo. Një ditë marë si një ditë vejere. Dalë me shokët, me shetit, pse s'po më vjenë ma si ma të jere. Mu të mjerin më kanë praktis. Kjo është një kangë vjetër, Elbasanit, është shumë vjetër. Nuk ka... Kushe se dim autorin? Këtë autor nuk është asë e Mëzyrit, asë e Bodinit, asë e... Kam përshtypjen që është shumë e vjetër. Dhe këndohet, po e këndon me fjalë të tjera edhe Shkodra. Por në përgjithësi është këngë e qytetit e Elbasanit. Të tjeti që në njëherë Berati Shkodra nga ta rohet me Elbasanit, po Elbasanit ka tre kolozët. Ka Mëzyrin, Bodinin dhe Leksin e Vinit. Fiksim e kam atë, dhe më dhenë. Një prej kantatorëve më të vjetër, Isus Mëzyrin. Fiksim, betohem. Ka një harmonie, ka një linjë muzikore, ku t'i gjonë? Unë s'marë vërë zhënën, po. Dhe më thonë, ka një linjë muzikore, hej, dhe më thonë, ato valjë, s'ta ma si valjë, herë duken si valjë, herë si kodra, hajde mërë vërë, është një lojnë ndjeshëmërije, gëgja e lartë. Është një melos shumë i bukur. Që, ne këpër t'i gjojmë të kovera, ke prazysh, vit pas vit. Delisa, në ambjetet tona atmosferet private, nuk ka dasu më shkëndohet një lulishme të rëndafila, s'pas ke pas pikë më shire. I Sufit, da? Do me thënë, të i Sufit, katë të Mustafa Budin, të desha me ati katë, sa mazdorem, ke lanë, gjithë. Pastaj, për shumë të Leksit Vinit, moj dashnore, Gjukov Perenia. Pra Shqipëria e mes me këto i ka thesaret e veta. Aha, i kam i ka të gjo. Po, ndalën pak të kjo i Sufi, se e kam fiksim. Të vedo. I Sufi është ikon. Aha. Për mu është një personalitet dhe që unë kam pas dhe shansin, kam bërë doktoraturën e kam brojtur me këngën qytetare të Elbasanit. Sa të bubre ka më burë? Tre kolozët të thash, që do shta bëjnë dhe themelin, gurin e themelit të muzikës Shqipërisë mesme, pra Elbasani djetë qëfar perla shka. Perë, me vepër. Kras kësaj ka artist që unë jam edukuar me zërin e tyre, ku janë Fustani me pika, kushe ka? Zena. Fustani me pika, kushe ka këtë? Edhe Elbasani e ka. Elbasani e ka, po... Jo, Isufi ka shkëtë, po? Jo, nuk e ka Isufi. Isufi ka numron nga 14 dhe në 17 këngë, po 14 i ka me melodi edhe me tekste. Ndërsa tre këngë që i ka vetëm tekstet. Do me thëmë, zakonisht 14, diskutohet, 14, 16, po me hulumtusit, me ato bashkosit, unë kam hulumtuar shumë në familjet e vjetrat e Elbasanit, në krye gjushat, sepse ka qenë Bektashin, po si? Dhe ka një jetë interesante shumë. Shumë
këngë të ti nuk është keq kuptohen, për shembull, nuk sepse kanë thënë që jo është si një pjesë, domethënë i kanë keq kuptuar më parë se interpreton apo. Po ja, i kanë duar. Pra i kënduar, i ka kënduar Udhërrëfysit. Po të kanë qenë shumë fetar, shumë besimtar. Ah, marr vesh. Kështu që nëse do lëm një mision e premtuar thotë. Po do ta bëjmë një mision të bukur për këngët. Do flasim edhe me kryetarin e bashkisë, mos hapi në dorë. Patjetër. Edhe do ta bëjmë vërtet. Kam në kokë diçka. Po mbaroj citatin një herë. Mbaro. Atëherë, për ta mbyllë në këtë ditë të shënuar. Pse jo? Një këngë për Elbasanin, ndërkohë që para një muaji ke nxjerr zemra ime me Tiranë. Tiranë. Ke të drejtë. Mos po bashkohemi që? O ne jemi bashkua shpirt. Vetëm shpirtrisht duhet bashkua. Qar. Zemra ime më qëron. Sepse, bërë mirë që ma bërë këtë tytje. Unë kam lindur në qytetin e Elbasanit. Dhe jam rritur edukuar aty. Kam bërë shkollën e mesme. Pastaj në Tiran. Por familia ime, ne originën e vjetër e kemi Kruj, nga Kruja. Kështu që gjyshët kanë qenë tregtar, shumë vite përpara kemi ardhur në Tiranë dhe kemi shtëpitë tona, por ashtu ka qenë ajo periudha, ai sistem na lëvizën sepse do kishte ndjek traditën e gjyshëve, kush e di ku do ishte sot. Tregtarët edhe nuk ne as me partizant, as me ballin, as me gjermanë. Po atëherë ashtu ka qenë ai lloj sistemi, lëvizën edhe na çuan në Elbasan. Kështu që nuk humbëm, sepse vërtet un u shkollova atje, mora atë kulturë, është një qytet i mrekullueshëm. Po prandaj kisha një obligim shpirtëror për t'i bërë dhe Tiranës një këngë. Dhe falenderoj atë Enver Shingjergjin, që bëri dhe muzikën dhe këngën. Mirë ka qenë? Po mirë shumë, edhe me shnet. Edhe kështu që tani një borxh që kam, do të bëj dhe një këngë për Krujën, se për Elbasanin e kam bërë. Normal. Elbasani im, Elbasan. Po mirë, mirë. Të na im gjoshi. Pa di. Kështu që është një këngë. Po ndalojmë me qimin Tiranë. Dhe është këngë e fundit, jo kam duket kjo. S'ke nxjerr më, para një muaji ke nxjerr ta. Para po. Zemra ime e më Tiranë. Zemra ime më Tiranë. Okej, okay, recitalim nga 20. Bravo. Pastaj do ulemi bashkë në qerret dhe do flasim për vajtjen tonë Elbasan. Kur ta doj zemrat. Ah, po të organizojmë. Të fala mamas shumë. Patjetër. Sepse e di që më don më shumë se sa ti. Patjetër, po sigurisht. I dashur, falenderoj shumë. Falenderoj dhe unë. Dhe mirupjekshje sa më shpejt. Falenderoj.